Okej, okay. Është ora 17:43 minuta, duke që është momenti që mund ta bëjmë? Duhet jetë se ne ndetove kishim 24, tu 22 duhet të jetë. Po. Dhe ta bëjmë cila është lutja që duhet ta bëj secili agjërues, secili musliman para iftarit dhe para hapjes? Secili besimtar që bën iftar duhet të bëjë një lutje e cila është o Zot, për ty kam agjëruar, ty të besoj, ty të mbështetem dhe me riskun tënd bëj iftar. Zoti kabul edhe juve agjërimin. Amin, Allahu kabul edhe juve dhe gjithë shqyqyuzve dhe besimtarë muslimaneve. Pa tjetër që po. Faleminderit shumë, vërtet është një moment shumë i veçantë, diçka që nuk është se e kemi përjetuar herave tjera, por ja që nuk është arsyetim në